lajme do të ndiqni në kuadër të aksionit anti-informalitet, dhoma e tregëtisë në Gjirokastër zhvilloi takim me drejtorinë e tatimeve dhe bizneset. Këshilli Bashkiaki i Gjirokastrës ka kaluar në unanimitet rendin e ditës. Pagat e mësuesve në të gjithë vendin do të rriten brenda 4 viteve me 40%. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plodekor. Pra për këto dhe të tjera ju ftoj të na ndiqni tashmë më gjerësisht të nderuar teleshikues. Do të fillojmë me njëherë me dhomën e tregtisë, e cila ka iniciuar një takim mes bizneseve të mëdha dhe drejtorisë së tatimeve në Gjirokastër në kuadër të aksionit anti-informalitet. Por biznesmenët në rajonin Jugor, problem mbetet presioni i madh i ushtruar nga kontrolli tatimor. Dhoma e tregtisë në Gjirokastër ka zhvilluar sot një takim me drejtorinë tatimeve të qarkut si dhe përfaqësues të biznesit të madh të cilët operojnë në rajon. Vendosja e gjobave nga kontrolli tatimor prej 10.000 lekësh, mosmarrja e faturave nga biznesi i vogël, si dhe grupet e hetimit tatimor të cilat sipas vetë biznesmenëve në Gjirokastër ushtrojnë presionin ndaj tyre, kanë qenë ndër shqetësimet kryesore që janë diskutuar në këtë takim anti-informalitet. 1.000 apo 1.200 kupona dhe shkon hetimi tatimor dhe në moment ai u shërben dhe dy tjerë dhe çuni e mori apullore fjalave për një subjekt që unë dëgjova si histori parti. Dhe ai që u vajti në atë moment hetimi tatimor dhe direkt i bëri gjallë. Me fjalë, do doja të dija, kjo është me fjalë se nëse do jetë pjesë që të mundohemi tek ajo që tha Maksi, që ta gjejmë tjetrin në gabim. Okej, është me fjalë, nuk mund ta them dashakësi, por është ajo puna që nuk tolerohet edhe për një gabim të vogël. Se nëse duhet ta quajmë njëri tjetrin partner, atëherë i lindet drejt, merret i bën edhe një analizë subjekti. Sa kupona ka prerë vitën e parë? Nëse tani një subjekt pret 1.000 kupona dhe haroj një, edhe atë moment e rëndatimet. Tani këtu është që shiko, me fjalë, mund ta quajmë dashakësi ose agresivitet i organeve. Në këtë kontekst do doja se nuk flas shiko, të kitime që kemi këtë problemin e evazionit fiskal e kemi quar ne, sepse ne penalizojmë këtë. Për momentin, kasa fiskale e nxorri me pak me ca viza kupone. Tani, është pajisje, nuk e kanë prodhuar. është prodhuar dhe miratuar. Ka një firmë që ka një kontroll periodik të tjera me radhë. Pse doli kështu? Po doli, çati bëj unë tani, se u prish tani. A ka transmetuar para 2 minutash kasa. U verifikua dhe kishte transmetuar. Kuponat pritën në mënyrë të vazhdueshme, pa pushim. Po u kryuan një çik ata. Një çik shtrënguar, një çik blodhë pantallona, ca fshin qura, më falni. Se erdhëm vrasë, si shafë. Se po t'i shafë nuk shafë në mes, më falni, dhe si ke të dhe. Shumë palotje. Pa pikën e logjikës dhe të mirë kuptimit, ata në viza, gjonë të 400.000 lekë. Dalë një minutë si 400.000 lekë, shto me të. Po jo, erë një që i bërdala atje dhe datë ma që i telefona atë të kasave, ta se si e ka bërta, po pse kështu, po. është situata vërtet për të qeshur. Në fund fare të situatë të mos zgjatet, i këputin atë aktin atë, 400.000 lekë gjohë. E hodë koqanat, hodë gropë, e hodë pusë, dhe të nxerë dhe nga pusin. E hodë budove dhe pusolla, tani të mëshu dhe me nxerë kuri nga pusin. Si të aptim në tani këputin? Tani të merem unë, kam kohë të merem të apeloj, dhe po apelova do të afiktoj. Nuk afiktoj të ashtu. Tani, mos ta bësi çiparë ata buridor. Sipas kreut të tatimeve në Gjirokastër Ahmet Çabeli, qëllimi i aksionit anti-informalitet nuk është presioni ndaj biznesit të madh, por lufta kundër informalitetit. Aksioni është quhet fazë 3, ndërkohë që aksioni ka filluar në shtator të 2015 dhe fillimi i atij aksioni ishte zgjerimi i fazës të paguese. Se siç e dini shumë mirë ju gjithë, shumica e subjekteve kanë qenë informale, pa licenceuar
Ajo ishte që mund të quhet tamam aksion. Kurse tani Ministria e Financave ka menduar dhe do bëjnë një, si mund ta quaj, një bashkëndim e biznesit. Do të ecin të dy paralel, nuk do ketë më aksion, thash dhe njerëz me jushmëri, do jenë përveç neve janë në të punë të tishme, janë dhe drejtoriet organa, të cilët dhe ata kanë dalë në teren, për pjesën që ata mbulojnë tek neve të aksiza, është edhe zyra e punës. Kemi grupet të hetimit, që shumë nga ju më organar telefonata që kanë pas shqetësime, ata kryesisht do vinë kontrol të biznesi vogël. Për atë problemin e madh që shumë nga bizneset e mëdha në qytetin tonë dhe në qatë kanë për mosmarrjen e fakturave nga biznesi vogël. Grupet tona do merren kryesisht me drejtorisë rajonale tatimore, do merren kryesisht me vizita fiskale dhe kontroll në vend. Kontroll në vend do të thotë inventare dhe pa u lajmëruar atje ku neve na vin nga drejtoria e përgjithshme dhe nga drejtoria e analizës së riskut dhe të gjitha ato kontrollet do bëhen te bizneset e mëdha, do jenë nga moduli risk. Juve keni mendimet tuaja, shqetësimet tuaja, duaj një ngrimi, të sqaroj me njëri tjetrin këtu. Dhe thash çdo gjë nuk është as tendencioze, as thjesht është puna jonë e përditshme. Në siç kemi bërë, do vazhdojmë. Për kreun e dhomës së tregtisë Maxi Hoxha, në të tilla takime prezent janë vetëm bizneset apo subjektet e rregullta, pasi ato me probleme duke njohur gjendjen me cilën ushtrojnë aktivitetin, nuk bëhen pjesë të tilla debateve. Shiko, shqetësueset ajo që ne kemi si dhomë tregtie dhe që kemi thënë gjithkohon është shtrirja e bazës të tatim paguesve. Nuk mund të shkoj më që në një rajon kaq të vogël të ketë akoma bizneset që ushtrojnë veprimtarin e tyre pa një licencë tatimore e para. E dyta, pjesa tjetër e punës që duhet të bëjnë organet tatimore është kontrolli në terren dhe evidentimi i gjithë këtyre. Dhe plus kësaj dhe pjesës që diskutohet sot për shtrirjen e TVSH-s deri tek biznesi i fundit. Dhe ky ka qenë një problem shumë shqetësues, pasi ju e dini shumë mirë që rajoni ton ka subjekte shumë të mëdha me peshë ekonomike kombëtare, të cilët janë prodhues dhe shitës dhe kanë patur është gangren deri më sot që ai nuk ka vende ku shet që nuk mund t'i lëshoj dot faturën atë pasi nuk ja do subjekti. Domethënë, vendosja sa më parë kësaj gjë e shtrirjes së TVSH-s deri në fund do t'i lehtësoj. Është një nga shqetësimet më të mëdha. Se kur themi që do vinë kontroll, do bëjnë inventar për të parë rregullsinë e firmës, atëre një nga këto, kjo është ngangren shumë e madhe. Duke dhënë shembull konkret nga puna e tyre e përditshme, bizneset e Gjirokastër kanë kërkuar kryesisht nga kontrolli tatimor mosvendosjen e gjobave pa kriter, si dhe njëkohësisht ata kanë mbështetur vendosjen e TVSH-s për subjektet e vogla. Më herët, drejtoria e përgjithshme e tatimeve ka kërkuar nga bizneset dorëzimin online të gjithë materialit analitik të inventarëve, në të kundërt, për gjitha subjektet do të aplikohet gjob. Këshilli Bashkiak i Gjirokastrës ka kaluar në unanimitet të rendin e ditës. Në rend ishin përcaktuar kalimi i ndihmës ekonomike për muajin shtator, dhënia e titujve nderit për 3 ish futbollist, si dhe fondi shtesë për tregun industrial të qytetit. Këshilli Bashkiak i Gjirokastës ka zhvilluar sot mbledhjen e radhës ku në rendin e ditës u diskutuan dhe më pas u miratuan dhënia e titujve qytetar nderit Gjirokastës për 3 ish futbollistë gjirokastrit, Thodori Kalluci, Luan Seiti dhe Astrid Boni pas vdekjes, po ashtu dhe gjatë mbledhjes u miratua dhe ndihma ekonomike për muajin shtator. Telefonuar nuk përgjigjet fare ka ekonomia e qip, ndërsa jemi marrë vesh me personat që janë në lagje. Të katër nuk kanë ardhur gjithë muajin për të firmosur ndihmën ekonomike. Ata thjesht kanë ata një ditë në 15, ne e kemi të kaluar të datën 15 dhe nuk janë marrë gjithë. Do të kemi komunikat sepse ne ju mbajmë të katër, ju mbajmë të gjithë personave, familjeve që kanë ndihmë ekonomike, ne ju mbajmë numër kontakt. Njëri pa përgjigjet, tre të tjera të shef kanë. Nuk kanë hapur fare telefonin. Njëra tjetër kjo Hasime Papadopoulos është martuar në Greqi. Ka ardhur fare. Kanë aplikuar me ligjin e ri. Ne presim të na vi ligji i ri dhe të gjithë kanë aplikuar me sistem online. Presim të vjetë. Në rastet kur personat nuk përfitojnë ndihmë ekonomike, ne dërgojmë në të gjitha institucionet, dërgojmë konfirmime. E zëmë se aplikojnë 10 familje. Të 10 familje dërgojnë emra
në sigurime shoqërore, tek automjetet zyra e punës dhe na vin konfirmime. Momenti mua që një antar nga familja më tek që ka automjet kategorikisht nuk hyn në ditën ekonomike. Është ligj i tillë dhe nuk të presh. Pjesë e renditës ishte edhe një ndryshim në fondin investim publik akorduar për ndërtimin e tregut të ri industrial i cili po zgjidh një herë mirë problemin e tregtarëve. Kush e ka dhënë detyrën e projektimit? Mund ta dim kush e ka dhënë. Jo, kush e ka dhënë detyrën e projektimit? Pasandaj kush e ka bërë projektin e ka firmën ai kush e ka bërë. Pyetje e tretë. Para se projekti të jetë prokurim. Është bërë nga grupi inxhinierë teknik ballafaqimi me detyrën e projektuesit, me detyrën e projektimit dhe atë projekti ishte përputhur në formulje me detyrën e projektuesit. Institucionet shtetërore dhe sidomos spitali nuk ka as hipotek, as absolutisht asgjë. Kemi marrë një skem të territorit të spitalit, që natyrisht është gjimtuar në gjithë anët, që mall pas zot ka qenë të kërkonte njëri, dhe duam që të zgjidhet se është gjyna. Po të rini qikoni ati, është futur si trekëndësh po. Fondi për zhvillimit të rajoneve. Është një projekt që është realizuar nga burimet njerëzore brenda Bashkisë së Gjirokastrës, pra me specialistët që kemi ne dhe me detyrën tonë të projektimit. Është bërë patjetër një ballafaqim në lidhje me zbatuesin, me kolaudusin dhe supervizorin që po ndjek zbatimin në teren. Sigurisht që gjitha këto janë të pasqyruara dhe tek materiali që ju keni, tek relacioni që ju keni, që janë të firmosura pikërisht në të tre këta përgjegjës të zbatimit të projektit. Përsa i takon pjesës oponencës teknike, oponencës teknike si pas ligjit bëhet vetëm në rastet kur vlerat e investimit kalojnë 100 milion lek të reja, ndërkohë që vlera e investimit dhe financimin nga qeveria shqiptare është 30 milion lek të reja. Në lidhje me pyetjen e afatit kohor gjatë periudhës së prokurimit publik, sigurisht janë respektuar afati kohor 22 ditë. Besoj asnjë nga ofertat që kanë qenë pjesëmarrëse gjatë këtij prokurimi nuk e kanë ngritur si pretendim këtë gabim njerëzor në përllogaritjen e strukturave të hekurit. Inxhinieri kryesor që është marrë me konstruksionin është larguar nga Bashkia e Gjirokastrës. Por në fakt janë fenomene dhe gabime njerëzore që njihen edhe nga ligji. Dhe ne, mbas gjithë relacionit të plot teknik që është bërë edhe nga firma e zbatimit, edhe nga supervizimi, por edhe nga inxhinierët tanë të bashkisë që një gabim njerëzor në përllogaritje shifrash, njihet dhe nga ligjit, duke ju referuar përsëri edhe ligjit, ne kemi bërë preventivin e ri i cili nuk e ndan punën për të hyrë në një prokurim të ri për pjesën që duhet plotësuar, por është një ndërthurje gjatë punës që po bëhet, dhe ligji për prokurimin publik në nenin 32, në pikën 5 të vet, e ka të përcaktuar qartësisht që procedura me negocim pa shpallje paraprake të njoftimit mund të përdoret për kontratat e punëve dhe të shërbimeve. Një nga këto raste është pikërisht dhe ky që ne kemi përpara. Ju mos mendoni se ne kemi dëshirë që të kishim këta probleme, por këto janë gjëra që ndodhin, janë fenomene që dhe janë hasur gjatë investimeve të tjera, pa diskutim që projekti është bërë nga Bashkia e Gjirokastrës dhe nuk është vlerë duke respektuar procedurën e prokurimit publik, pra jemi përpjekur që ne me burimet tona njerëzore që kemi brenda bashkisë, të arrijmë të bëjmë një projekt, ishte ju siç e dini, ne kishim shumë emergjente faktin që gjithë ato familje të cilat jetojnë duke shitur tek ai treg që ishte mbi bulevard, me fillimin e investimit të bulevardit duhet patjetër që ne t'i akomodonim diku. Ka qenë një punë e shpejtë do të thosha unë, sepse duhet që dhe ata të vazhdonin të jetonin dhe të kishin një vend tjetër ku mund të ushtronin këtë aktivitet dhe sigurisht ne u përpoqim që të mos e bënim me studim projektim me përllogaritje të fondit për ta bler projektin, por u përpoqim që me burimet tona njerëzore ne të arrinim dhe ta bënim këtë projekt. Sigurisht që unë besoj se jemi brenda të gjitha rregullave dhe ligjeve, edhe përsa i takon pjesës shtesë dhe patjetër që edhe kontrolli nesër kur të vi ka justifikimin përkatës në lidhje me këtë detyrim. As unë nuk do doja që vendosnim disa lek shtesë sepse shumë bukur ne mund të planifikonim jo 30 milion lek, po 35 milion lek që na mbështetë qeveria shqiptare. Po këto janë gjëra që ndodhin dhe ne
duhet që ti përllogarisim në ditët në vazhdim nga buxhetimet që ne kemi bërë në Bashkinë e Gjirokastrit. Besoj se ne do të jemi të mirë kuptuar nga ana juaj për sa i takon kësaj gjëje, përderisa është diçka që i njeh edhe ligji dhe parashikon edhe ligji. Pagat e mësuesve në të gjithë vendin brenda 4 viteve do të rriten me 40%. Ky është konstatimi i bërë nga Ministria e Arsimit Lindita Nikolla. Ministria e Arsimit ka gati skemën se si do të rriten pagat për mësuesit. Rritja prej 40% e premtuar nga Ministria e Arsimit Lindita Nikolla do të bëhet brenda disa viteve. Burimi nga mas bën me dije se rritja e pagave për të gjithë mësuesit do të bëhet me kategorizim. Fillimisht pagat do të rriten deri në muajin prill 2018. Burimet sqarojnë se çdo vit do të bëhet rritje e pagave të mësuesve derisa të arrihet në shifrën 40% më shumë brenda mandatit 4 vjeçar të qeverisë. Kjo do të thotë se pagat për mësuesit e arsimit të ulët nga 38.000 pritet të jenë 53.200 lekë të reja. Ndërkohë, për mësuesit e ciklit 9 vjeçar, pagat pritet të rriten me 17.000 lekë. Nga 43 që janë sot, pagat për këtë kategori mësuesish pritet të bëhen rreth 60.000 lekë. Rritja më e madhe do të bëhet për mësuesit e shkollave të mesme. Sot paga e tyre mesatare është rreth 55.000 lekë dhe rritja do të jetë 22.000 lekë. Pas disa rritjeve që do të bëjë Ministria e Arsimit, paga për mësuesit e shkollave të mesme pritet të shkojë rreth 77.000 lekë. Rritja e parë për pagat e mësuesve pritet të miratohet nga qeveria deri në muajin dhjetor 2017 dhe mbetet për të parë se kur do të shtrihej efektet financiare. Do të jetë Ministria e Arsimit që do të bëjë propozimin për pagat e mësuesve, ndërkohë Ministria e Financave pritet të saktësojë me shifra sa do të jenë përfitimet. Gjatë fjalës së saj, Ministria Nikolla tha se do të mundsojmë nxjerrje nga niveli i dobët i rreth 2200 mësuesve në të gjithë Shqipërinë, ashtu sikurse do të ndërtojmë një sistem të ri të kualifikimit. Padyshim mësuesit duhen mbështetur me pagën. Ne jemi angazhuar të rrisim deri në 40% pagën e tyre. Mësuesit duhen mbështetur në mënyrë se si formohen dhe si edukohen në Fakultetin e Edukimit, u shpreh Ministria e Arsimit Lindita Nikolla në ditën ndërkombëtare të mësuesit që ishte saktësisht në datën 5 tetor. Por sa rriten pagat mesatare? Mësuesit në ciklin e ulët marrin aktualisht 38.000 lekë, ndërsa në vendimin e ri paga e tyre shkon në 53.200 lekë. Mësuesit në ciklin 9 vjeçar aktualisht marrin 43.000 lekë dhe paga e tyre do të shkojë në 60.000 lekë. Mësuesit në shkollën e mesme paguhen sot 55.000 lekë e brenda 4 viteve paga e tyre do të shkojë në 77.000 lekë. Me zhvillimet më të fundit nga rajoni dhe bota në njohin minutat në vijim. Flakët që po përhapen me shpejtësi në rajonin e njohur për prodhimin e verës në Kaliforni i kanë marrë jetën të paktën 15 personave dhe kanë shkatëruar më shumë se 200 struktura. Autoritetet vlerësojnë se 17 vatra zjarri, grupi i parë të cilave nisën mbrëmjen e së dielës, kanë ndjekur mbi 115.000 hektar përgjatë 8 konteve. Të paktën 100 janë të plagosur dhe autoritetet paralajmërojnë se numri i viktimave pritet të rritet. Gjendja e emergjencës u shpall në zonat veriore dhe mbi 20.000 vetë u detyruan të evakuohen nga kontet e Napas, Sonomas dhe Yubas. Pasojë e zjarreve më të rënda që ka përjetuar ndonjëherë shteti. Një situatë e tillë është më e zakonshme në Kaliforninë e Jugut, por ndërhyrja e thatësirës me erat e forta rezultoi fatale edhe për veriun. Presidenti amerikan Donald Trump miratoi gjendjen e emergjencës duke lejuar kështu dërgimin e ndihmave federale. Lufta e zjarrfiksëve me flakët nuk pritet të zbutet gjatë ditëve në vazhdim, pasi sipas ekspertëve nuk pritet të ketë rreshje shiu. Ata parashikojnë thatësirë dhe erë në vazhdim. Ndërkaq në Kaliforninë e Jugut një tjetër vatër zjarri do 24 shtëpi e godina të tjera në zonën e pasur të Anaheim Hills të kontes Portokalli, duke detyruar evakuimin e mijëra banorëve. Nuk kam planifikuar kur asnjë kërcënim apo ofendim ndaj dikujt. Jemi të gjithë pjesë të njëjtit komunitet. Kanë qenë fjalët e para të presidentit të Katalunjës në fjalimin e shumë pritur për të adresuar çështjen e pavarësisë së rajonit të pasur veri lindor në Spanjë. Ishte hera e parë që në një zotim zhvilloi nën sulmin e policisë, e kjo për shkak se qeveria spanjolle është sjellë në një mënyrë agresive ndaj nesh. Megjithatë, më shumë se 2 milion njerëz mposhtën frikën dhe dolën për të votuar. Ta mëtej Carles Puigdemont. Çështja katalanese nuk është një çështje vetëm e jona, por e të gjithë Europës. Që për përmbysjes diktaturës së Francos, Katalunja ka kontribuar gjithnjë për demokraci dhe paqe, sepse kjo është e vetmja rrugë për të ecur përpara. Ne kemi dashur gjithmonë të uleshim në bisedime me qeverinë e Madridit, ka theksuar mëtej Puigdemont. E menjëherë pas këtij fjalimi erdhi vendimi. Tashmë ka ardhur momenti decisiv për Katalunjën. E unë si president duhet të ndjek vullnetin e popullit për ta shpallur të pavarur Katalunjën, por dua të marrë ende kohë për të dhënë mundësi dialogut, duke pezulluar efektet e shpalljes së pavarësisë. Miliona punonjës të sektorit publik në Francë po marrin pjesë në një grev kombëtare një ditore si protestë ndaj reformave ekonomike të presidentit Emmanuel Macron. Si pjesë e grevës janë mbyllur shumë shkolla, janë kufizuar shërbimet e kurorëdore dhe janë anuluar 1/3 e fluturimeve. Qeveria franceze planifikon të shkurtojë 12.000 vende pune në sektorin publik gjatë 5 viteve të ardhshme. Greva pason protestën e muajit të shkuar që u bë kundër ligjeve të reja të punësimit. Greva e së martës u organizua nga 9 sindikatat e sektorit publik në vend në formë solidariteti kundër shkurtimit të vendeve të punës dhe planeve të tjera
për të ngrirë pagat. Sindikatat që përfaqësojnë 5.4 milion punonjës tanë se demonstratat dërgojnë një mesazh të qartë se ata nuk janë as pak dakord me planin e Macron. Marshime në kuadër të grevës veç Parisit u zhvilluan në qytete si Nantes dhe Lyon. Sipas sindikatave, strategjia e masave ekstreme që po aplikohet nga Macron vën në dyshim ekzistencën e sektorit publik. Përfaqësues të demonstruesve thanë se janë të shqetësuar nga mundësia e transferimit të shërbimeve, siç erdhë dhe spitalet në duart e sektorit privat. Protestës u bashkuan edhe studentë shumët, që thonë se shkurtimet e njerëz dhe fonde prekin drejt për drejt edhe cilësinë e arsimit. Nuk ka dyshim që politika është e lodhshme, e këtë e tregoi mjaft mirë presidenti i Turqisë Recep Tayyip Erdogan, të cilit duket se zuri gjumi gjatë konferencës së përbashkët për shtyp me homologun e tij ukrainas, Petro Poroshenko. Erdogan bërriti në Kiev për një vizitë zyrtare dhe për të forcuar bashkëpunimin mes dy vendeve, por duket se negociatat mund të kenë qenë mjaft të lodhshme, pasi udhëheqësi turk shfaqet disa herë duke mbyllur syt dhe duke gogësir. Plani për bashkëpunim sigurisht që u firmos, dhe Erdogan shfaqet qartësisht i gatshëm për një gjumë të mirë pas punës së lodhshme që bëri. Në mediat sociale videoja bëri mjaft bujë, e pati dhe nga ata që thanë se Erdogan mund të jetë mërzitur nga fjala e gjatë e homologut të tij, e që mbase nuk i është dukur shumë interesante. Fundja fare edhe pak gjumë duket e justifikuar, pasi presidenti turk e dinte se ç'do të thoshte homologu i tij ukrainas. Rikthehemi me informacionet në vend. Në kuadër të javës së kulturës dhe gjuhës italiane në qytetin e Gjirokastrës është zhvilluar maratona e poezisë. Në kuadër të javës së gjuhës dhe kulturës italiane në botë, ambasada italiane, konsullata e Italisë në Vlorës, ajo e nderit në Gjirokastër dhe Dar në bashkëpunim me shkollat nëntëvjeçare dhe të mesme ku studiohet gjuha italiane, organizuan në Kalane Gjirokastër maraton e poezisë me autor italian. Quando la mattina ti svegli, ricorda che il mio pensiero è per te. Quando vedi piovere, ogni goccia che cade dal cielo è un mio bacio. Quando di notte alzi gli occhi e vedi le stelle, quei puntini che brillano, sono il mio amore per te seminato nel cielo infinito. Grazie di essere tutti qua, è una bellissima manifestazione che inizia oggi, la Maratona delle Poesie organizzata con l'Ambasciata d'Italia a Tirana e con il Consolato. È un grande onore. Falenderoj që keni ardhur këtu, është një organizim i madh në bashkëpunim me ambasadën italiane, me Ministrinë e Kulturës edhe konsulatën italiane në Vlorë. E questa iniziativa è inserita nell'ambito della settimana della lingua italiana e iniziare con le poesie è veramente meraviglioso. Ky aktivitet zhvillohet në kuadrin e javës së kulturës italiane dhe do të nisësh me poezinë, është diçka shumë e bukur, e mrekullueshme. Sono veramente molto emozionata anche perché le poesie sono bellissime e sono anche molto molto profonde, quindi danno anche spunto per una riflessione, la vita, l'amore, la guerra, la pace. È stata fatta una bellissima scelta. Grazie. Finito. Jam emocionuar sepse poezit ishin përveç se ishin shumë të bukura, ishin edhe shumë të thella, edhe trajtonin tema shumë të rëndësishme siç është lufta, dashuria, jeta, paqja. Come insegnante di italiano qui da 4 anni sono veramente molto contenta di questa iniziativa. È il primo anno che abbiamo pensato di diffondere, di promuovere la lingua italiana attraverso la poesia. Si mësuese e gjuhës italiane këtu në Shqipëri prej 4 vjetësh, menduam që këtë vit në kuadër të gjuhës dhe kulturës italiane të javës të organizonim këtë aktivitet nëpërmjet poezisë. E vedo che i ragazzi stanno rispondendo molto molto bene, sia nella scelta sia nella interpretazione dei testi. E penso che sia veramente un'iniziativa favolosa che dovremo ripetere attraverso gli anni. Pam që fëmijët janë shumë të përgatitur, si nëpërmjet poezisë, por edhe teksteve, është një aktivitet që na la mbresa shumë të mira dhe mendoj që duhet përsëritur në vitet e tjera. Ky aktivitet organizuan në funksion të vlerave arkitektonike të qytetit të Gurt. Prezent ishin përfaqësues të konsullata dhe përfaqësues të Dar Gjirokastër. Në këtë maraton morën pjesë rreth 100 nxënës. Të ndalemi tani më tek ekipi i luftëtarit, i cili do të zhvillojë nesër takimin e radhës në shtëpi ndaj Kamzës. Trajneri i bluzinëve e kërkon me çdo kusht fitore në shtëpi. No, seguramente el partido contra Kamsa va a ser un partido diferente a lo que jugamos afuera. Sigurisht që ndeshja përballë Kamzës do të jetë një ndeshje e ndryshme nga ato që kemi luajtur jashtë shtëpisë.
Estamos jugando un partido importante que nos puede colocar en la tabla de posición muy bien y de todas maneras tenemos que llevarnos los 3 puntos como sea. Është një ndeshje shumë e rëndësishme, e cila do të përcaktojë ndoshta goxha dhe vazhdimsinë e kampionatit dhe vendin ku do të renditen skuadrat dhe e parë në këtë këndvështrim është një ndeshje që ne do ta vlerësojmë maksimalisht dhe do të kërkojmë me çdo mënyrë padyshim 3 pikët. El equipo viene en alza, el equipo viene en evolución, eso es lo importante, cada partido se encuentra muy bien y bueno, esperemos tener mañana una buena partida y quedarnos con los 3 puntos en casa. Ajo që më pëlqen është që skuadra po sillet mirë, skuadra po evoluon dita ditës, po luan më mirë. Është shumë e rëndësishme ecuria dhe progresi që po bën ekipi dhe me gjithë ato që kemi parë gjatë gjithë javës, me punën e bërë, unë shpresoj që nesër të bëjmë një ndeshje të bukur dhe një ndeshje që do na japi padyshim 3 pikët në shtëpi. Sí, importantísimo. Teníamos que recuperar a varios jugadores que teníamos lesionados. Ishte shumë e rëndësishme momenti i shkëputjes kampionatit për luftëtarën, na shërbeu sepse kemi arritur që të sjellim në kondicionin më të mirë fizik disa lojtarë që nuk ishin në 100% e tyre, që kanë qenë të dëmtuar. Que el equipo está, sin no ser seguro, tenemos a todos a disposición por suerte y todos muy bien entrenados y muy bien físicamente preparados para mañana, que es una partida más, es una partida importante. Dhe falë punës që kemi bërë dhe falë ndërprerjes së kampionatit, i kemi pothuajse të gjithë lojtarët të gatshëm për nesër, janë të gjithë të gatshëm fizikisht, të gjithë të gatshëm taktikisht, janë të gjithë të stërvitur mirë gjatë gjithë javës dhe është e vërtet që nesër kemi një ndeshje, por mos harrojmë është ndeshja e radhës, është një ndeshje shumë e rëndësishme që dua me çdo kusht, dhe theksoj edhe një herë, dua me çdo kusht ta fitojmë. Me parashikimin e motit në një grafika në vijim. Gjirokastër.com, dritarja juaj e informacionit, vetëm në një faqe. Showbiz, sport, kulturë, lajme politike, ekonomi, koncept i ri në gjithçka, ndryshe nga të tjerët. Gjithçka në një të vetme. Dritarja juaj e informacionit në çdo hap, kudo që të ndodheni. Gjirokastër.com. Dhe jemi gjithmonë më pranë. Kemi mbritur në fund të këtij edicioni informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen, ju lënë në shoqërinë e programeve tona në vijim. Mirupafshim.
Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plodekor.